fillojmë takimin pa humbur kohë, ju ftoj gjithëve të zëni vendin tuaj. Atëherë përshëndetje të gjithëve në emrin e çmuar të Jezusit. Të dashur pjesëmarrës, mirë se keni ardhur në diplomimin e radhës të shkollës ndërkombëtare të teologjisë dhe udhëheqësisë ISTL. Ky diplomim përkon me 10 vjetorin e hapjes të shkollës. Dhe unë si mësues i kësaj shkolle dhe në emër të drejtorit të shkollës, stafit akademik dhe administrativ dhe partnerëve tanë ndërkombëtar, ju falenderojmë që u bët pjesë e këtij rasti të veçantë. Për diplomuarit tanë që t'i nderojmë dhe ju ftoj të gjithëve tani që t'i nderojmë ata me një dorë tokitja. Ka mundësi të diplomuarit ngrihen në këmbë. Urime. Zoti ju bekoft, ju mund të uleni. Nderime për gjithë ju që keni përfunduar programin e plot të vitit shkollor, të 3 viteve shkollore. Edhe ne duam t'ju nderojmë për përkushtimin tuaj, për punën tuaj, dhe sot është shpërblimi juaj duke dalluar që çdo gjë që e keni bërë në dritën e Zotit. Kemi kënaqësinë të dallojmë edhe të gjithë pastorët, shërbyesit, shërbyeset, stafi pedagogjik dhe administrativ i ISTL-s. I lutem, a mund të ngriheni në këmbë, qofse ndodhen këtu pa e përmendur me emrin, a mund të ngriheni të gjithë në këmbë, sepse duam të dallojmë e të urojmë mirëseardhjen. Pastorët, jetë ngrihen në këmbë, shërbyesit, shërbyeset, stafi pedagogjik në këmbë, administrativ, të gjithë ata që punojnë për ISTL-n, Zoti ju bekoft për punën tuaj. Welcome to everyone. Gjithashtu një falënderim të veçantë janë për gjithë familjarët dhe shoqërinë e diplomuarve që ndodhen në mesin tonë. A ka familjarë diplomuarve që kanë ardhur këtu sot? A ka mundësi të ngriheni në këmbë, sepse duam të urojmë një mirëseardhje të veçantë. Zoti ju bekoft, kënaqësi t'ju kemi në mesin tonë. Faleminderit që keni ardhur. Dhe mbi të gjitha, falënderimi ynë shkon dhe i drejtohet Zotit ton Jezus Krisht, i cili është autori dhe përsosi i besimit ton, pa të cilin kjo nuk do të ishte e mundur, dhe pa të cilin shpëtimi ynë nuk do të ishte i arritur. Le ta falenderojmë atë me një lutje. O atë, faleminderit për këtë mundësi të mblidhemi së bashku, nderi dhe lavdia të shkon ty dhe Zotit ton Jezus Krisht. Faleminderit që jemi mbledhur së bashku dhe ne duam të nderojmë e të respektojmë që çfarë ti ke bërë me studentat, me stafin, me gjithë partnerët tanë. Faleminderit për fillime të reja, faleminderit për kohët e shkuara, edhe ne falenderojmë në avans për ato kohë që do vinë. Ne të jemi mirënjohës dhe falenderues dhe të dallojmë ty si të parin, të dallojmë ty si të vetmin, të dallojmë ty si besnikun, të dallojmë ty si autorin e çdo gjëre të mira që i ka ndodhur kësaj shkolle dhe diplomuarve të saj. Në emër të Zotit Jezus. Amen. ISTL është një shkollë ndërkombëtare me program universitar dhe ky është diplomimi i 3 radhazi. Programi i saj 3 vjeçar bachelor ndiqet pa shkputje nga puna. Ky program ofrohet me kurse intensive javore, një herë në muaj nga e hëna të premten, që fillon pas orarit zyrtar të punës. Këto momente ju ftoj të gjithëve që të ngrihemi dhe ta nderojmë Zotin duke adhuruar dhe duke kënduar atij lavdet tona. Ftoj grupin e adhurimit dhe lavdërimit të dalë përpara dhe le të marrim një kohë së bashku për të nderuar Zotin e Zotërve dhe mbretën e mbretërve Jezus Krishtin. Lavdruar qoftë Zoti Jezus. Ai është i denjë të adhurohet, apo jo? Bekuar qoftë emri i Zotit Jezus. Dhe ne do të këndojmë së bashku bekuar qoftë emri i Tij. Bekuar qoftë emri i Tij, të mbushur me bollë.
qofte mbrit, luajtën në shkretë të ti, kur mezi në një vend të shkret, emrin tënd bekoj. Çdo bekim që del mbi mua, do ta kthej lavdri. Kur errësira më rrethon Zot, prap do të them, bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë ai. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar i madhrishmi emër. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë ai. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar i madhrishmi emër. Ti jep edhe ti me, nga zemra do të them, bekuar qoftë emri. Ti jep edhe ti me, ti jep edhe ti me, nga zemra do të them, bekuar qoftë emri. Emri Zotit ton, bekuar qoftë ai. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar i madhrishmi emër. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë ai. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar i madhrishmi emër. Amen. Zoti bekuar jeti o Zot, dhe lavdruar qoftë emri yt Perëndi. Zot ne thirremi në emrin tënd, përulemi të kërkoj dhe lutemi. Rëfem çdo mëkat dhe paullsi, zëri ngrem dhe të thrasim ty. Edhe njërë bashkë. Zot që ju ndërgon, del frymën tënde, zjarri le të bjen, e anashëron bre të rombin ne. Zot që ju ndërgon, del frymën tënde, zjarri le të bjen, e anashëron bre të rombin ne. Je i shenjtë, frymë e shenjtë, zjarri le të bjen, e anashëron bre të rombin ne. Je i shenjtë, frymë e shenjtë, frymën tënde, zjarri le të bjen, e anashëron bre të rombin ne. Zot që ju ndërgon, del frymën tënde, zjarri le të bjen, e anashëron bre të rombin ne. Edhe njërë bashkë, Zot që ju ndërgon, Zot që ju ndërgon, del frymën tënde, zjarri le të bjen, e anashëron bre të rombin ne. Amen. Fryma jote më rrethon, më rëmbet
dha thonë gjithë qëndjen time. Le të këndojmë bashkë. Fryma jote më rrethon, më rëmben në përmendime. Vjen si flati i mëngjesit, le dha thonë gjithë qëndjen time. Të dëshiro, sa i mirë je Zot, sa i mirë je, butësisht vjen, zemra fort më re kur të ndjen. Pa që ti sjell, butësisht vjen, përgjithsisht i yti do t'jen. Me ty dua t'jem, me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty Zot dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Sa i mirë je ti Zot, sa i mirë je, butësisht vjen, zemra fort më re kur të vjen. Ngushëllusje, paqe ti sjell, përjetësisht yti do t'jen. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Të gjithë bashkë. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Zot Jezus, me ty duam të jemi. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Me ty, me ty, me ty dua të jem. Ne në mesin tonë kemi disa miq dhe partner të veçantë të ISTL-s. Disa miq janë nga kombi ynë, por disa miq janë ndërkombëtar. Edhe ju do të dëgjoni prej tyre pas pak. Por së pari kam nderin të prezantoj për të gjithë ata që nuk e njohin drejtorin e shkollës ISTL në Shqipëri, pastor Ervin Fushekati, i cili sot të ndaj një përshëndetje të veçantë për gjithë studentët, por edhe për ne që ndodhim këtu. Pastor Hervi, je mirë pritur. Përshëndetje të gjithëve. Në fakt,
në të gjithë këto ndodhit e tilla, mua më vijnë ca emocione të dikurshme nga e kaluara ime, sepse është përgjegjësi e madhe, është ai presioni, është ai ankthi, e ke parasysh që sa vjen edhe rritet gjithmonë më tepër dhe pastaj kur mbas 2 orësh e gjitha kalon, apo jo? Edhe për mua, unë kam patur për gjithë ata që më njohin dhe kanë dëgjuar dëshminë time, e dinë që përpara se të isha besimtar, mua më merri goja, kështu që do duhej mrekulli që unë faktikisht tani është mrekulli që unë do e mbaroj. Por prap të vjen ai ankthi. Ke parasysh ai ankthi. Kështu që sot takova një mik edhe i thash, çka ke që je kështu i stresuar? I thash, jam në ankthi, thash se, dhe tha, po kjo nuk është një kohë për të patur ankth. Kjo është një kohë për të qenë i gëzuar, për të festuar. Amen. Kështu që për çfarë festojmë atëherë? Festojmë për 10 vjet ISTL, për hirin e Perëndisë që na ka sjell deri këtu, ndoshta, për diplomimin e studentëve, patjetër, por shumë më tepër se kaq, ne sot festojmë dhe kemi mirënjohje pasi shohim plotësim të urdhrit të Jezusit që na jepet tek Mateu kapitulli 9, vargu 37, ku thuhet, e kora është me të vërtetë e madhe, por punëtor janë pak. Lutjuni Zotit të korrave të dërgoj punëtor në të korrat e tij. Ne u lutëm, edhe Zoti dërgoi. Ne sot jemi mirënjohës dhe festojmë pasi Perëndia ka dërguar punëtor në të korrat e tij. Ne jemi mirënjohës se në këto 10 vite, hiri i Perëndisë na ka mundsuar të trajnojmë, të pajisim punëtor shumë të vlefshëm për të korrat e tij. Mirënjohës për kisha që janë mbjell. Në fakt, po të shikojmë ato shifra tona të vjetra, mbi 50 kisha janë mbjell nga studentët e ISTL-s. Shbekim shumë i madh. Ca janë kisha qeliz, kisha shtëpie, nga strategjit nga më të ndryshmet janë përdorur. Jo se ishim neve që janë mbjell kishat, po Perëndia na përdori, Perëndia ka thirrur ata, edhe ne thjesht jemi përdorur si një vegël, si një instrument për t'i trajnuar ata, për të bërë këtë punë që Perëndia ka thirrur më mirë. Janë mbjellur gjithashtu shërbesa të ndryshme, shërbesa rinie, grash, punë sociale të ndryshme. Është përhapur ungjillja akoma dhe më tutje dhe shumë të korra pra janë mbledhur në mbretërinë e Perëndisë. Për këtë neve kemi rast për të festuar, një rast shumë të madh për të festuar, se të gjitha këto korra, Bibla thotë që në qiell bëhet festë e madhe. Kështu që është bekim shumë i madh të bashkohemi kësaj feste të madhe qiellore. Pra në radhë parë ne jemi mirënjohës për gjithë juve, studentët, të cilët keni besuar të vini dhe të përgatiteni te kjo shkollë, sepse nuk është e vetmja shkollë, nuk është shkolla më e mirë, por ju keni zgjedhur të vini këtu për të studiuar. Na keni besuar ne stafit, mësuesve, ndërkohë që nuk jemi më të mirët apo më të përkryerit. Disa po bëhen gati për të diplomuar, disa janë bashkangjitur tek shkolla jonë për një farë kohe, disa janë akoma duke thënë kur i pyesin kush të shtyu që të vije këtu ke kjo shkolla, edhe ju e thonë edhe unë atë po mundoj me gjetë kush më shtyu. Sepse nuk e dini se çfarë jeni futur. Edhe unë po ju them që është, në fakt nuk ka nevojë t'ju them unë, do ju pyesni këto të diplomuarit, se si dhe më thënë vinë mbas orarit gjatë punës, mbas rrugtimit gjatë, disa nga studentët bëjnë 2 orë rrugë, 3 orë rrugë me makinë ditë për ditë për të ardhur tek shkolla. Kështu që pinë atë kafe, domethënë japim, ju thoni sa të mirë jemi që ju japim kafe dhe muajve të fundit. Aty thuhet, Pali thot për veten e tij, thot, kush është pra Pali? Kush është Apoli? Veç se shërbëtor me anë të cilëve juve besuat. Ashtu si Zoti i dha gjithë secilit. Unë bolla, thot Pali, Apoli u iti, por Perëndia bëri të rriten. Kështu pra, as ai që mbjell, edhe as ai që korr, ai që uit, nuk është gjë, por Perëndia që rrit. Por ai që mbjell dhe ai që uit janë një. Ne pra jemi bashkëpunëtor të Perëndisë. Ju jeni ara e Perëndisë dhe ndërtesa e Perëndisë. Ky varg flet për dobësi në fakt. Thot,
kush është Pali? Shpytje retorike. Kush është Apoli? Veç se shërbëtor. Dikush mbjell, dikush uit, por Perëndia bën të rritet. Njëri nuk bën dot pa tjetrin. Dhe të dy janë hiç në qoftë se Perëndia nuk bën që të rriten. Kështu që sot unë jam mirënjohës si një shërbëtor, jam mirënjohës atyre të cilët mbjellin tek ISTL-ja, atyre të cilët u isin tek ISTL-ja, sepse njëri nuk bën dot pa tjetrin. Kështu që kur unë shikoj këtu në sallë, dhe ca i shikojnë sallë, ca janë duke na parë neve nga interneti, në fakt, domethënë bravo për stafin që kjo është arriti, një mirënjohje drejt për stafin tani këtu, domethënë, po do vim ke stafi prap. Shoh pastor, të cilët i inkurajojnë antarët e kishave të tyre të vinë tek ISTL, janë ata të cilët mbjellin. Janë ata të cilët shpeshherë mentorojnë studentët që vinë tek shkolla. Shikoj mësues, të cilët janë këtu dhe unë mbaj mend që nga fillimi kur nisi ISTL-ja, ishte goxha e vështirë, ishte sfidë të nisit, mos nisi, duhet apo nuk duhet. Ne nuk dinim çfarë ardhja priste, por Perëndia beson tek ne, që nuk jemi të përkryer. Kështu shikoj shumë pastor dhe shumë mësues që ju bashkangjitën ISTL-s që nga fillimi, nga brenda shtetit, nga jashtë shtetit, nga shkolla këtu, nga shkolla jashtë, kam parasysh domethënë më mbrapa disa do të vinë dhe do të flasin vetë, por të cilët kanë kontribuar kaq shumë. Ata janë pra si ujitësit në këtë art të Perëndisë, si mbjellësit në këtë art të Perëndisë. Na kanë inkurajuar vazhdimisht kur gjërat dukeshin tepër të pamundura. Ata kanë mbjellë me besim të vazhdueshëm te kjo shkollë. Edhe sot neve shikojmë punëtor edhe të korra dhe festojmë për shkak se ata ndihmuan. Neve nuk bëjmë dot pa njëri tjetrin. Amen. Gjithashtu jam mirënjohës edhe të gjithë miqve të ISTL-s, partnerëve të cilët në shumë nivele kanë kontribuar. Ata janë si ujitësit në këtë art të Perëndisë. Shumë kanë dhënë nga koha e tyre, nga emocionet e tyre, nga dashuria e tyre, shumë kanë kontribuar me financat e tyre, shumë me ekspertizë, me njohuri. Kështu që për tyre duhet vlerësoj sidomos, domethënë bordin e ISTL-s, nëse është e mundur bordi të çohet në këmbë. Burrat bekuar, if you could, board of ISTL, just stand up for 1 second. Thank you very much. Hallelujah. Duhet vlerësoj edhe ata të cilët, sepse këto janë bord i ri, domethënë këto janë 1 vjeç si bord, por duhet vlerësoj edhe ata të cilët nga fillimi kanë ardhur në fakt domethënë si bord, dhe kam këtu domethënë Mondin, kam këtu Fredin, në një tjetër, shiko. Unë në fakt më thanë mos përmend emra. Se po përmend emra do lesh në një jashtë, edhe faktikisht është sigur që do lesh jashtë, sepse jashtë lista atyre që mbjellin edhe u isin ke ISTL-ja është jashtëzakonisht shumë e madhe. Patjetër dua të tregoj mirënjohje të veçantë për stafin e ISTL-s. Të cilët megjithëse të pakët kanë punuar sa për 10. Përtej orareve dhe standardeve, janë përkushtuar, edhe ashtu siç Vjeri i tha Mojsiut, kur të zgjedhësh thot, zgjedh njerëz që të jenë të aftë, të jenë besnik dhe që nuk do të kërkojnë interesin e tyre personal. Këta janë ata të cilët më njohin mua më mirë, njohin huqjet e mia, njohin problemet e mia, njëjë si familja. Disa prej tyre më njohin njëjë si familja, po thujse njëjë, domethënë, po njohin dobësitë e mia që nuk mund t'ia dal dot. Edhe megjithatë, në vend që të ekspozojnë, kanë mbuluar me dashuri, edhe me përkushtim të gjitha dobësitë. Se mos mendoni si ISTL-ja është kaq bukur saç duket këtu, domethënë. Dua patjetër të tregoj një mirënjohje të thellë edhe për familjen time, Sedikën, djemt. Dua të tregoj një mirënjohje të thellë, i ftova të vinin këtu, po janë shumë, domethënë, duhet vim atje thënë, se nuk është se besojnë akoma, po Zoti ka plane për ta, prindrit e mi. Sepse ISTL-ja është shkollë nate. Sepse natën drita ndriçon më tepër, prandaj është shkollë nate. Edhe
neve do të punojmë në orarin e natës, por janë prindrit ata të cilët kujdesen për fëmijët tanë, domethënë. Kështu që dua t'i vlerësoj edhe ata jashtëzakonisht shumë sepse na kanë duruar, na kanë mbështetur. Sot e kësaj ditë as nuk pyesin më pas ke shkollë këtë javë, se e dim që ditët e shkollës ne kthehemi shumë vonë, domethënë. Unë edhe stafi, kështu edhe ju duhet jeni mirënjohës për prindrit e juaj, ju që sepse kemi një staf që kanë fëmijë dhe prapë punojnë orë gjata. Faleminderit stafi edhe një herë. Faleminderit stafi në fakt sepse gjitha këto ide dhe punë janë bërë nga stafi, ato kanë punuar që nga mëngjesi vetëm për të na dhënë neve një përvojë. Për mua është e mrekullueshme. Po ndoshta unë jam kështu domethënë i kapur tani nga emocionet dhe fryma dhe shpirti dhe mendja. Amen. Dhe mbi të gjitha, dua t'i tregoj mirënjohje veçantë atij që bën të rrisi, Perëndis. Pa atë, as mbjellsi, as ujitsi, as të korrat, edhe as punëtorët nuk do të ishin asgjë. Të gjithë neve do ishim asgjë. Siç Bibla thot, neve në të lëvizim, në të marrim frymë, në të jetojmë. Perëndia ynë. Kështu që Zot Jezus, ne të falenderojmë ty sepse ti zgjodhe të besosh tek ne, azgjësove mëkatin, anashkalove të gjitha dobësitë tona dhe na dhënë një stafetë të shkëlqyer për të transmetuar të tjerëve që ky ungjilli yt ti predikohet çdo gjuhë, çdo race, çdo kombi. Në emër të Jezusit ne lutemi o atë edhe të nderojmë ty. Amen. Zoti ju bekoft. Waking up knowing there's a reason. All my dreams come alive. Life is for living. With you, I've made my decision. You lift me up, fill my eyes with wonder. Forever young in your love, this freedom's untainted. With you, no moment is wasted. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I have found. This is living now. This is living now. You lead the way, got your eye beside me. In your love, I'm complete. There's nothing like living with you. This life you created, I choose. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I have found. This is living now. This is living now. You take me higher. Ne kemi një përshëndetje veçantë nga sekretari i përgjithshëm i vllazisë ungjillore Vush Ergest Biti, edhe që kam nderin ta ftoj. Pastor, mirë se vjen. Mirëmbrëma, është vërtet bekim të jemi këtu sot edhe urime për 10 vjetorin e ISTL-s, urime student për diplomimet tuaja. Vërtet është bekim të jesh pjesë e një shkolle, është bekim të jesh pjesë e një komuniteti të krishterë. Unë dua ta nis me një shprehje që besoj shumë nga ju mund ta kenë dëgjuar, të Victor Hugoit. Kush hap një shkollë, mbyll një burg. Apo jo?
ju mund thoni të hyn burgu këtu. Në fakt, në të vërtet, unë jam mirënjohës, jam falenderues për shkollat e krishtera, për shkolla si ISTL, sepse ISTL trajnon student, trajnon pastor, udhëheqës, shërbyes, të cilët mbyllin disa burgje në komunitetin ton, mbyllin disa burgje frymërore, mbyllin disa burgje që ndoshta ne nuk i shohim. Janë ato burgjet që shpeshherë ne shohim njerëzit të cilët janë të mbërthyer nga burgu i frikrave. Mbyllin burgje të cilët njerëzit janë të mbërthyer nga errësira. Dhe jemi ne ata, jeni ju ata që keni studiuar, të cilët sillni këta njerëz në dritën e Perëndisë. Jeni ju ata që sillni këta njerëz në njohjen e së vërtetës, në njohjen e dritës së Perëndisë. Prandaj edhe një herë dua t'ju falenderoj për gjithë shërbesën tuaj gjatë këtyre 10 viteve. Shërbesën e palotshme, shërbesën në cilën trajnoni pastor, udhëheqës. Është bekim të dëgjosh që janë hapur mbi 50 kisha. Është bekim të dëgjosh që kanë nisur shërbesa të ndryshme, sepse vërtet janë këto shërbesa të cilat do të sjellin njerëzit në njohjen e Perëndisë. Dhe urime edhe për ju student, të cilët jeni diplomuar, keni përfunduar studimet tuaja, vazhdoni të shërbeni me besnikëri Zotit, vazhdoni të rriteni në njohjen e Tij, sepse vetëm në këtë mënyrë do të mund të çojmë Shqipërinë përpara, do të mund të çojmë njerëzit përpara për të rritur mbretërinë e Perëndisë. Zoti ju bekoft dhe qoftë ai që ju udhëheq në çdo hap tuaj. Zoti ju bekoft. Tani kemi kënaqësinë dhe nderin të dëgjojmë nga të gjithë partnerët edhe miqtë tanë ndërkombëtar. I pari do të jetë Stefan von Ruti, që është drejtori i ISTL Zvicër. Welcome, brother. I bring you greetings from Switzerland, from the ISTL that we have there. Sjell përshëndetjet nga Zvicra, nga ISTL-ja që ne kemi atje. And it's just so amazing to be here and to see this huge crowd in here. Ka që mrekullueshme të jem këtu dhe të shoh këtë turmë të madhe këtu. And I remember as if it would have been yesterday when I met Hervin for the very first time. Dhe më kujtohet sikur të ishte dje kur e takova Hervinin për herë të parë. And if I look back, it really was a divine appointment. Edhe kur kthej kokën mbrapsht e kuptoj që ishte vërtet një takim hynor. I was invited to speak in a EE clinic, EE training with by Helmut, who is also here from Switzerland. Isha ftuar në një trajnim bashkë me Helmutin që është këtu me ne sonte. And Hervin and Sidika have been there, and so we met. Edhe Hervini me Sedikën ishin atje dhe ne u takuam. And I shared about the school we have, and they were interested. Dhe u ndava me ta për shkollën që ne kemi dhe ata ishin të interesuar. And they came over to see the school. Dhe ata erdhën e pan shkollën. And somehow we just touched each other heart to heart. Në një farë mënyrë u duken sikur e takuam njëri tjetrin zemër për zemër. And we figured out we shared the same burden to train a new generation of leaders. Dhe kuptuam që ndanim dhe mbanim bashkë të njëjtën barë për të trajnuar një brez të ri drejtuesish. And Hervin and Sidika shared the need and the burden they have for this country and the need to build up the country. Dhe Hervin me Sedikën po ndanin për barën e zemrës tyre, për nevojën për të ndërtuar këtë vend me udhëheqësa të rinj, me shërbyes të rinj të trajnuar. And I remember as I came here and Hervin set up a meeting in the basement of Stephen Center. Dhe më kujtohet kur erdha këtu edhe Ervini ishte ulur poshtë tek qendra Stefan. And we sat together and discussed about how can we invest something to reach young leaders in this place. Dhe ne ulëm dhe diskutuam se si mund të investonim për të ngritur drejtuesa të rinj në këtë vend. And now 10 years later to see what happened, that really blows my mind. Dhe tani 10 vjet më vonë kur shikoj se çfarë ka ndodhur, shpërthen mendjen time. It's beyond expectation. Është përtej pritjeve të mia. And I think this has a lot to do with a strong and courageous
leadership couple, Hervin and Sidika. Dhe mendoj që një pjesë e madhe e punës edhe vlerave këtu është vlerat e mëdha që kanë çifti Ervi dhe Sedika. They have worked day and night for this. Kanë punuar natë dhe ditë They për have këtë. fight many battles. Kanë luftuar shumë There was betejë. always a lack of resources, Gjithmonë edhe në mungesë burimesh, but they always kept that vision in their hearts. por e kanë mbajtur fort këtë vizion në zemrën e tyre. And also a great team that they have, Dhe gjithashtu skuadra e mirë që ata kanë which made all this possible. e bën gjithë këtë të mundur. And if I see what happened in only the last 10 years, Dhe nëse shoh vetëm ato që ka ndodhur në këto not 10 only vitet the e fundit, school, not only the school and the students, jo but vetëm shkollën dhe studentët, the churches that have been planted. por kishat që janë mbjell. To me, it feels like times of Acts. Unë ndihem si në kohën e veprave të apostujve. And it gives me hope for the future, for the next 10, 20, 30 years. Dhe kjo më jep shpresë për të ardhmen, për 20 apo për 30 vitet e ardhshme. And so today we celebrate especially you. Sot ne po festojmë veçanërisht për ju. And we not only celebrate, but we send you out Jo vetëm festojmë për ju, por ju dërgojmë jashtë to reach Dhe ju this mandatojmë. country and to change the course of this country. në mënyrë që të arrini këtë vend dhe të ndryshoni kursin e këtij vendi. And I was reminded by the words of Jesus as he said, I have come to light a fire. Më kujtohen fjalët e Jezusit që unë erdha për të sjellë dritë. And if I look at all of you, I Për të see that ndezur fire zjarrin, in dhe your unë shoh lives burning. zjarrin në jetën tuaj. But as you go out and continue your ministry, Por ndërsa do dilni jashtë dhe do vazhdoni shërbesën tuaj, I can tell you it's going to be hard, it's going to be difficult, it's Duat- going to be lonely. t'ju them që do të jetë e vështirë, do të jetë e rëndë, do të keni dhe vetmi, Whatever you face, çfarëdo gjë që të përballoni, me cilën do Do- përballeni, do whatever needs to be done to keep that fire burning inside of you. bëni çdo gjë që të jetë e mundur, çdo gjë që duhet bërë për ta mbajtur atë zjarr të ndezur brenda jush. Hold on to Jesus Kapuni fort pas Jezusit, because he is the source sepse ai është burimi of joy, of i strength, gëzimit, i forcës, of everything you need. i çdo gjëje që keni nevojë. And if you hold on to Jesus, Dhe nëse mbaheni fort te Jezusi, we will gather again in 10 years Do or të in 20 mblidhemi years or in 30 years. prap bashk në 10 vjetor, mbas And we 20 celebrate. vjetësh, 30 vjetësh, do festojmë. We celebrate what he is doing Do festojmë beyond our imagination. atë që ai bën për te imagjinatës tonë. So thank you so much again, Faleminderit sërish, ISTL Albania. ISTL-ja në Shqipëri. It's such an encouragement also for us back in Switzerland Është jeni kaq inkurajim për të gjithë ne në Zvicër. to have here a brother school or a sister school, Të I don't kemi know, këtu një shkollë what it motër is. apo një shkollë vëlla, quajeni si të doni, and together por work and walk side by së side bashku punojmë dhe ecim krah për krah. and to see his kingdom Për come. të parë mbretërinë e tij të vi. Thank you so much. Faleminderit shumë. Gjithashtu një mik tjetër që nuk ka pasur mundësinë të vi, po ai ka dërguar videon e tij. Quhet Heinz Stupler, ai është president nderi i networkut ISTL, e ne kemi rastin ta shikojmë në video me përshëndetjen që ai ka dërguar. Proud of you. You celebrate now your 10 years of ISTL Albania. It's really a miracle what the Lord has done in these past many years. And first of all, I like to say thank you to Të Herwin. gjithë ju You që have po been festoni leading 10 this school vjetorin e in a beautiful ISTL-s. way. Është e You have given your mrekullueshme me life ato që for ka your own ndodhur në country. 10 vjet. And also, I I'm falenderimi so veçantë proud për of the Herwin. students. There are so many there who have done their work, have studied very studentët hard for the last years. Që janë kaq And the shumë Lord dhe may kanë bless you in the investuar future. zemrën e tyre And në këto please, vite. be a light for Jesus Christ Ju lutem in your jini own country. dritë për Jezus In the Krishtin në name of vendin tuaj, Jesus. në emrin e God Jezusit. bless you. Zoti ju bekoft. Personi tjetër që ka radhën dhe ne kemi nderin të dëgjojmë përshëndetjen e tij është vëlla Chris Hill. Ai është antari i bordit të ISTL-s dhe gjithashtu përfaqësues i organizatës partneri me ISTL-n, që quhet TEN, që do të transformojë Europën tani. Kjo është një organizatë partnere shumë e rëndësishme dhe një ndihmë shumë e madhe për ISTL-n. Kemi nderin ta ftojmë. Welcome brother.
So I have the great honor to be here this evening, Kam nderin e madh të jem këtu këtë mbrëmje, not only as a board member, jo thjesht si antar bordi, but also on behalf of Transform Europe Network, por edhe në emër të transformojmë Europën, në rrjetin Transformojmë Europën, for whom I'm an ambassador and representative here in Albania. për të cilin jam ambasador apo përfaqësues këtu në Shqipëri. And TEN has supported and prayed for ISTL since the earliest days. TEN e ka mbështetur dhe është lutur për ISTL-n që në ditët e para të hershme të saj. And it continues to do that today. Dhe vazhdon ta bëj këtë gjë sot. And so I have great pleasure Dhe kam in kënaqësinë e madhe in bringing a lot of greetings from the TEN team back in England to you this evening. Të sjell përshëndetjet e skuadrës së tenit nga Anglia, veçanërisht për ju sonte. And as a memorial of the greetings, Dhe si një memorial, një kujtesë për përshëndetjen, this is something for Hervin to put up Ky in është the diçka ISTL office. për Hervin që ta vendosit te zyra e ISTL-s. So I'm going to leave that here. Unë do ta lë këtu, But I do want to give just a very small message por dua të jap një mesazh të vogël to those graduating today, për studentët që diplomohen sot, but also those who've graduated before por and edhe për came ju back, që jeni diplomuar më parë dhe keni ardhur sërish. and also for those who are just in study now Dhe and will gjithashtu, graduate soon, Edhe për ata që po studiojnë në ISTL dhe do diplomohen së shpejti. and also for those who are thinking, shall I come and study here, Edhe and për will ata, come. edhe për ata që po mendojnë nëse duhet të vi të studioj këtu apo jo, po do të vini edhe ju. And the very simple message is, Dhe mesazhi I thjeshtë është: Emmanuel, Emanuel, God is with you. Perëndia është me ju. Whatever comes, Çfarëdo gjë që të vi, Emmanuel, Emanuel, God is with you. Perëndia është me ju. Greetings from 10. Përshëndetje nga TEN. Pasi mbaruan të gjithë miqtë tanë ndërkombëtar dhe partnerët tanë, kemi një përshëndetje veçantë nga trupi studentor, edhe janë dy persona që do ndajnë përshëndetjen e tyre, do t'tregojnë dëshminë e tyre në fakt. Kemi një studente tashmë të diplomuar, Dona. Ku kemi Donën? Dhe pastaj do dëgjojmë nga një student tjetër. Can I do it in English and you translate? Thank you. Thank you. My name's Donna Brady. Emri im është Dona Bredi. I'm originally from Ireland. Jam nga Irlanda. I lived for 20 years in Ireland Jetova për 20 vjet në Irland, and 10 years in England. 10 vjet në Angli. There I became a Christian. There There I became a Christian. I got Pastaj u saved. bëra besimtare, krishter, And I've lived now in Albania for, this is my 25th year. edhe jetoj tani në Shqipëri, është viti im 25th. 25 vjet. So before you do the math, I'm 55 years old. Just because I don't want you to do the math, I want you to listen to what I'm saying. Okay. Kështu që edhe përpara se ju të bënit 25 vjet, jeni të vegjël, më thënë keni shumë të vegjël në kohën kur Dona ishte këtu. Okay. I had the privilege of doing my bachelor. I graduated at ISTL Pata privilegjin të diplomohesha në ISTL in 2014. në 2014. And the reason that I came to ISTL, Dhe arsyeja pse erdha në ISTL because I'd started a bachelor, ishte sepse unë kisha nisur një studim bachelor, but I couldn't finish it where I was. por nuk e përfundova atje ku e nisa. And I was talking to Hervin about his school. Edhe po flisja me Ervin për shkollën e tij, And so I came and finished the bachelor there. kështu që erdha dhe përfundova aty bachelorin tim. I paid for my bachelor. Pagova? No, I paid for the bachelor. Paid. Yes. Yeah. Okay. Pagova për bachelor duke përkthej për dy studente të tjera. Pagesa ishte pra duke përkthyer për dy studentë të tjerë. Okay. So I paid for my bachelor by translating for two students from Macedonia. Ishin dy studentë nga Maqedonia. Okay. Kjo ishte So- pra në këtë mënyrë unë pagova shkollën. Okay, so because Hervin was the one who brought me here, I want to say a word about Hervin and Sidika. Për shkak se Hervi ishte ai që më solli këtu, dua të them dy fjalë për Hervin dhe Sedikën. I met Hervin and Sidika in their youth, I kam takuar në rininë e tyre
before they were married. Përpara se të martoheshin. And you know when you meet somebody and you feel like this person is good, A e dini kur takoni dikë dhe e ndjeni më njëherë që ky person është i mirë. like your heart just touches their heart, Duket sikur zemra prek zemrën. and you know, Dhe ju e dini I can trust this person. që po unë mund t'i besoj këtij personi. This person is pure. Ky person është i pastër. There's a clear water running through. Duket si një ujë pastër që rrjedh. There are përmes certain tij. leaders in Albania Dhe ka drejtues të tillë në Shqipëri. that I just feel that about. Unë e ndjej këtë për ta. And you know, I've never been wrong when I felt that. Edhe asnjëherë nuk kam qenë gabim kur jam ndier kështu. For 24 years, some people I've known, Për 25 vjet që kam njohur njerëz, and they've never changed ata nuk kanë ndryshuar kurrë, because there's just something clean about them, sepse ka diçka të pastër në and they're ta. not going to change. Dhe nuk do të ndryshojnë. And those people you can trust. Dhe atyre njerëzve ju mund t'i besoni. So years after I first met them, Kështu që vite mbasi I takova për herë të parë, I ended up here. u përfundova këtu. So I'm so grateful that I could do the bachelor with ISTL, Jam shumë mirënjohëse që pata mundësinë të mbaroja diplomën time në ISTL, because I've had fantastic teachers, sepse kishte mësues fantastik. and I mean that. Edhe e them me të vërtetë këtë. Foreign teachers Mësues të huaj from various countries nga vende të ndryshme, and Albanian teachers. edhe mësues shqiptar. I'm very grateful. Jam shumë mirënjohëse. They're good people, Njerëz të mirë, and they're biblical people. njerëz biblik. So now I want to come to the word that God gave me for today. Tani dua të kaloj te fjala që Perëndia më ka dhënë për sot. About 2 weeks ago, Hervin asked me to just to say a thank you and to give a short Dhe word. 2 javë më parë, Hervi më kërkoi që thjesht t'jepja një falënderim të shkurtër, një përshëndetje të shkurtër. And the word that God gave me was pioneering. Edhe fjala që Perëndia më dha was Pioneering. pionier. So you know that when you're pioneering, Ju e dini që kur je pioner, you get up very early in the morning çohesh shumë herët në mëngjes and you hit the hard ground. dhe You hit the edhe hard e ground. godet tokën fort, dheun fort. So when we talk about pioneering, Kështu që kur flasim për pionerët, we're talking about doing a new thing flasim për ata që bëjnë një gjë të re, or something in a new place, ose diçka në një vend të ri, or something new in a new place. ose diçka të re në një vend të ri. Now, even though we're talking about thanks today, Edhe nëse we're flasim giving thanks. falënderime sot. I'm one of those people, Unë jam një nga ato njerëz like sometimes I feel like I'm the bad one, që ndonjëherë ndihem sikur jam personi I keq, because I always have something else to say. sepse gjithmonë kam diçka tjetër për të thënë. But it's because I have hope. Por është për shkak se unë kam shpresë. I have hope for Albania. Kam shpresë për I Shqipërinë. have hope for the church in Albania. Kam shpresë për kishën në Shqipëri. And I want the church in Albania to arrive at biblical standards. Dhe dua që kisha në Shqipëri të mbajë standardet biblike. And that's a very high standard. Dhe janë standarde shumë të larta. I would never say Nuk do të thoja kurrë that I want the church to arrive at European standards or Që dua American që standards kisha or të British arrijë standards standardet europiane apo standardet amerikane, or British or anything else. apo kushdo tjetër. Because I feel like those churches are maybe coming down to worldly standards. Sepse duket që këto kisha sikur po zbresin nga standardet. And I want the church in Albania to be at biblical Por standard. dua që kisha në Shqipëri të jetë një kishë me standarde biblike. Now, when I came in from the door, Kur hyra te dera, there were these bracelets. ishin këta byzylykët. And I chose the one that said 2 Timothy 2:2. Dhe unë zgjodha ato që është shënuar vargu 2 Timoteu 2:2, Because it's talking about what you've been given, pass on to others. sepse flet që atë që të është dhënë, kaloju atë të tjerëve. And that's who I am. Dhe kjo jam unë, And that's what I am. dhe kështu jam unë. I'm a teacher, Jam mësuese, so I'm always a student. por jam gjithkohës studente. I'm always learning. Jam gjithkohës duke mësuar. I'm always studying. Gjithmonë po studioj. And the reason I'm doing it Dhe arsyeja pse po e bëj këtë, is because I want to pass it on. është sepse dua ta kaloj diku tjetër, ta transmetoj. So back to pioneering. Kështu që kthehemi prapë te pioneri. You get up in the morning, Çohesh në mëngjes, you hit the hard ground. e godet fort You tokën, hit it all day. e godet gjatë gjithë ditës. It's hard. Është e rëndë, e vështirë, It's tiring. është e lodhshme, There's pain. ka dhimbje, There's sweat. djers. It's supposed to be. Kështu duhet jetë. It's pioneering. Ky është pioneri pra. So these guys, Kështu që këta djem edhe vajza, fantastic. jeni fantastik. Well done. Ju lumt. Don't relax. Por Don't relax. mos u relaksoni shumë. Really, don't relax.
Kujdes, Okay. mos u relaksoni. Some of us, Disa nga I ne, hope I don't offend anyone, shpresoj mos të ofendoj ndonjë. so I'll say it first for myself. Faktën e them për veten, In the last 25 to 30 years, në 25-30 vitet e fundit, we've worked, ne kemi punuar, we've sweated, jemi we've dërsitur, cried. kemi qarë, I mean, we've cried. kemi qarë vërtet. But along the years, Por për gjatë viteve, we've got a bit fat. edhe jemi shëndoshur, jemi dhjamosur. Yeah? Apo jo? We've got soft, Jemi bërë të butë, we've got fat, jemi shëndoshur, and I think when we're saying that these guys have done their bachelors, dhe do të them të diplomuarve, we need to start talking about now the masters, kur diplomohesh fillon e flet për masterin, because we have hope for more. sepse ke shpresë për më shumë. So I'm a person that I'm never satisfied. Unë jam një person që nuk kënaqem kur. And so that's sometimes people are like, oh God, don't put her up there. Don't put her on the stage. Ndoshta për shkak se Zot mos më vendos aty. Because what I want to say to you is, Ajo që dua të them është, those who have just got their diploma, or they're going to You- get their diploma, që sapo do merrni diplomën tuaj. those of us who have got it over the last 10 years, Ata nga ne që i kemi marrë diplomat në këto 10 vitet e those who fundit. have invested Ata që kanë investuar time, money, kohë, prayer, para dhe lutje, lessons, preparation, mësime, përgatitje, all of those things. gjitha këto gjëra, It's time now to roll up your sleeves, roll up your sleeves, është koha për veshje mëngët, get on your pioneering boots, vishni çizmet e pionerit, get your muscles strengthened again, forconi muskujt sërish, lose a little bit of the fat, humni pak nga dhjami që keni, and let's go on. edhe ecni, vazhdoni. Now to finish, I have a question for you. Për ta mbyllur kam një pyetje për ju. How many of you did a degree, bachelor, master in theology? And many Albanians did it outside of Albania. Sa për jush keni mbaruar, keni marrë një diplom pra bachelori ose masteri në Shqipëri ose jashtë Shqipërisë, In theology. në teologji. How many did it outside of Sa Albania? për Just jush lift e your kanë hand. bërë, Just lift kanë your një hand. diplom jashtë Lift Shqipërisë your në hand. teologji, thjesht ngrini dorën. Okay, lift your hand. So we know that in the last generation, or in this last 10 years, let's say, Ne dim që në brezat e fundit apo le të themi në 10 vitet e fundit paktën, most people who got a master in theology had to go outside of Albania to do it. Shumë njerëz që donin një master në teologji kanë dalë jashtë Shqipërisë për ta bërë këtë gjë. I know people who left their small children in Albania Jo njerëz që kanë lënë fëmijët e vegjël në Shqipëri, and they went out of Albania for 2 years, for 3 years, edhe kanë qenë jashtë Shqipërisë për 2 apo për 3 vjet, in order to get that master. në mënyrë që të mbarojnë edhe të bëjnë masterin. And the reason they did that, Dhe më në fund e bën, the reason they did arsyeja that, pse e bën, was so that what they took, ishte se ajo që morën they could come back and share it with others, mund të pass it on. theshin edhe ta ndanin me të tjerët, pra t'ja kalonin të tjerëve. And I know people who took small babies Edhe di njerëz që kanë marrë bebet e vogla and went to another country dhe kanë shkuar në një vend and tjetër, stayed there for a few years kanë qëndruar aty për disa vjet, and studied kanë studiuar in order to come back and to share what they got. në mënyrë që të kthehen edhe të ndajnë ato që morën. Now, friends, Tani miq, we can study right here. mund të studiojmë këtu. We can do a master right here. Ne mund ta bëjmë masterin këtu. So more of us can do it. Kështu që shumë prej Yeah? nesh mund ta bëjmë. More of us can do it. Shumë nga ne pra mund That's ta a bëjmë. privilege. Dhe ky është privilegj. That's new. Kjo është e re. That's pioneering. Kjo është thjesht pioner. Okay? Mirë. So I'm saying roll up your sleeves, Kështu që po them për vishni mëngët, get your pioneering boots on, vishni çizmet e pionerit, strengthen your muscles, forconi muskujt, lose some weight, humni pak pesh, and go for it. edhe ecni përpara. Thank you. God Punoni. bless you. Faleminderit Perëndia ju bekoft. Tani dëgjuat me veshën tuaj, studentët tanë që po i trajnove. Juri, student i tanishëm që do të diplomohet, ka dhaj mesazhin e tij, do më duhet të kujtoj minutazhin apo jo? Besoj që jo. Mirë, më në fund ja arrita. Akoma se kam edhe kapelen, po. Shumë bukur që është fytyra kaq miqësore, edhe faleminderit që
na keni mbështetur kushdo që është lutur për ne, që ka investuar. Faleminderit shumë, na keni inkurajuar. Por një mirënjohje shumë të madhe Zotit ton. Jam shumë i njohur Zotit që ai ka vendosur një shkollë si ISTL-ja këtu në Shqipëri. Edhe lavdi Zotit që ne kemi akoma mundësinë që të studiojmë lirshëm fjalën e Perëndis. Edhe unë jam i lumtur që e shijova edhe isha gjatë asaj kohës të lirie që e studiova fjalën e Perëndis, por mendoj që duhet ta bëjmë shpejt këtë gjë, se ndoshta kohët vështira do vinë, kështu që është mirë të studiojmë edhe më shumë dhe ta kapim momentin për të studiuar teologjinë. Unë kam filluar vitin e parë në 2013, edhe sipas llogaritjeve të mia, ne s'kemi bërë matematikë kështu, po do të thosi matematikë. Por i bie që kam kaluar pak, më shumë se të tjerët. Edhe jo për shkak të neglizhencës sime, po për shkak sepse kisha shumë vështirë që të ndahesha nga një bekim i tillë. E kisha të vështirë që të ndahesha nga kurset e reja që bëshin, që sa herë vinin, ishin më interesant. Patjetër që jam befasuar me stafin pedagogjik që ISTL-ja ka, edhe kemi pasur lëngë teknike, por si tha pastori, edhe fakti që unë jam këtu, lavdi Zotit, më duket se ja kemi dalë, domethënë, nuk kanë qenë aq të vështira. Edhe ne që punojmë ose që shërbejmë në kish, nuk i kemi qef të lëndët teknike, ama kur kishim lëndë frymore ose teologjinë, edhe që mësonim rreth doktrinës Perëndis, e sa i shenjtë, e sa i pastër, e sa i drejtë, sa madhështor, sa sovran është Perëndia jon, na vinte lëng në gojë, domethënë donim të dinim akoma dhe më shumë rreth Perëndis. Edhe këto janë ato përshtypjet që unë nuk do i harroj asnjëherë. Shpesh herë klasa është kthyer në kish, edhe ne kemi qenë duke u lutur për njëri tjetrin, edhe lotët na kanë rrjedhur. Jo se na kanë rrahur mësuesit, por për shkak të prezencës Perëndis që është manifestuar fuqishëm. Edhe ndërsa isha duke lexuar një material, një gjë më erdhi në mendje, më ndriçua mendja, domethënë ISTL-ja ta ndriçon mendjen. Po lexoja rreth Arthur Ward, edhe ai ka thënë një gjë shumë interesante. Ai ka thënë, një mësues mediokër tregon, një mësues i mirë shpjegon, një mësues superior demonstron, por një mësues i madh frymëzon. Edhe aty kuptova që vërtet mësuesit që ISTL-ja ka janë mësues që të frymëzojnë. Ndaj jam shumë falendërues për mësuesit që ISTL-ja ka. E kuptova këtë gjë sepse direkt sa mbaronim kursin, unë isha me plot zell për t'i vënë gjërat në praktik. Edhe shkoja në kish edhe bëja çdo gjë që ishte e mundur që ta bëja ashtu siç e kishim mësuar. Ndonjëherë jo vetëm praktik, por edhe me ese, edhe studentët e dinë se për çfarë po flas. Kemi ca detyra tash. Është shkollë. Edhe mësuesit ta në fakt janë mësues që frymëzojnë dhe mësues të mëdhenj. Mësuesit e mëdhenj japin gjëra për duart, për mendjen dhe për zemrën. Për mendjen detyrat, për mendjen janë gjërat që ne na ngelin në mendje, teoria, për zemrën janë ato që na frymëzojnë, për duart janë detyrat edhe gjërat praktike. Por nuk mjafton me kaq, në ISTL ka mësues që t'japin gjëra edhe për stomakun, edhe janë aq bujar sa që shpesh herë na kanë ofruar edhe gjëra më shumë se sa ç'meritojmë, ndoshta. Edhe përveç stomakut, na kanë ofruar edhe më shumë kohë. Kur bëj fjalë për pyetje, apo jo emo? Ata na jepnin gjithë informacionin që duhej pa pikën e kursimit. Gjë që vetëm në shkollën teologjike mund të ndodhi. Sepse po shkosh në zanat, mjeshtri nuk ta mëson çdo gjë. Po shkosh në shkollë të lartë ose në shkollat e tjera, kam përshtypjen që ato kanë frikë mos i zevenin e punës. Por mësuesët tanë
na kanë treguar dhe pikat e tyre më të dobta, gjërat që kanë bërë gabim, në mënyrë që ne mos të bënim gabim. Mendoj që koha ime ka kaluar, por unë dua që ta mbyll me me një gjë të shkurtër. Nëse ISTL-ja ka ndikuar tek unë, gjëja kryesore është të mendoj jashtë kutis, ose le të themi jashtë kuadratit. Mos ta shoh Perëndin bardhë e zi, por qëndro në fjalën e Perëndis për të kuptuar më shumë nga dashuria edhe se si ai është. Edhe kjo gjë më ka shtuar akoma dhe më shumë oreksin për të qëndruar në Perëndin. Ndoshta ne sot diplomohemi, por nuk morëm vesh çdo gjë rreth teologjisë. Edhe unë besoj që sot fillon të kemi akoma dhe më shumë oreks dhe akoma dhe më shumë dëshirë për të mësuar se si Perëndia është. Edhe dua ta mbyll me një material që ishte nga udhësia autentike. Okej, mbyll, mos qeni se të shtot, mos kemi kohë. Okej. Udhëheq për të parë një kishë të rritë dhe një kom të ndryshuar, kemi nevojë të ndjekim modelin biblik të udhëheqësisë. Udhëheqës si Noa, që bëjnë çështje drejtë dhe pse janë vetëm. Udhëheqës që i besojnë zërit të Zotit si Abrahami. Udhëheqës që forcohen nga situatat e vështira si Jozefi. Udhëheqës që ngren zërin e tyre për popullin e Perëndisë si Mojsiu. Udhëheqës si Josueu, që kanë autoritet përmes shembullit të tyre dhe jo përmes urdhrave. Udhëheqës si Davidi, që nuk kanë frikë nga gjigantët. Udhëheqës si Isaia, të gatshëm për të parë gabimet e tyre, por që pastrohen në Perëndin. Udhëheqës që nuk e fshehin problemin, por e ballafaqojnë si Gjon Pakzori. Udhëheqës që janë rikuperuar nga dështimet, si Pietri. Udhëheqës si Pali, që e bëjnë me pasion atë çka vërtet besojnë, por mbi të gjitha udhëheqës që janë shëbëtor si Jezusi. Ndaj është shumë e rëndësishme të studiojmë Biblën, sepse Bibla është burimi i vërtetës, burimi i gëzimit, burimi i fitores, burimi i rritjes shpirtërore, burimi i fuqisë, burimi i dijes dhe burimi i udhëheqësisë. Juri, kjo ishte ajo seja që nuk e kishe dërzuar. e pat? Ju thash, pasqyra një shkolle janë studentët, apo jo? Për mesazhin sot, për një mesazh inkurajues, për një mesazh shkurt dhe inkurajues, ne kemi një individ që është partner i ISTL-s, Dr. Steve Woodworth, që kemi nderin ta ftojmë. Brother Steve, welcome. Thank you for coming. And thank you for being a partner. I guess when I've gone over time, you can just stop translating. Thot kur ta kaloj kohën, thot ti mund ndalësh se përkthyeri. Thash, okay. Congratulations, graduates. Urime të diplomuarve. I know you're excited to start the celebration tonight. E di që jeni të ngazëlluar për shkak të festimit sonte. So my message will be brief. Kështu që mesazhi im do të jetë shumë i shkurtër. It's an honor to be able to give you your final lesson tonight. Është një nder që t'ju jap atë predikimin e fundit, leksionin e fundit të shkollës. Which really is much more of a commissioning service. Por në të vërtetë është një shërbes dërgese. For you are now a people who are being sent out. Sepse ju tashmë jeni njerëz që do dërgoheni. I want to share a passage from the Gospel of John tonight. Dua të ndaj një pasazh nga Ungjilli i Gjonit sonte. Chapter 13 verses 1 through 5. Kapitulli 13 vargjet 1 deri në 5. Now before the feast of the Passover, Por përpara festës së Pashkës, when Jesus knew that his hour had come Jezusi duke e ditur se kishte ardhur ora e tij, to depart out of this world to the Father, të kalojë nga kjo botë tek Ati, having loved his own who were in the world, duke i dashur të vetët që ishin në botë, he loved them to the end. i deshi deri në fund. During supper, Edhe kur mbaroi darka, when the devil had already put it into the heart of Judas Iscariot, mbasi djalli kishte shtënë në zemër Judit Iskariotit, Simon's son, to betray him, birit të Simonit, që ta tradhonte, Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, Jezusi duke ditur se Ati i kishte dhënë gjithçka në duar, and that he had come from God and was going back to God,
Dhe se kishte dal nga Perëndia dhe te Perëndia po kthehej, rose from supper. u ngrit nga darka He laid aside his outer garments dhe hoqi rrobat e tij, and taking a towel, mori një përshirë he tied it around his waist. dhe u ngjesh. Then he poured water into a basin Mbasi hodhi ujë në një legen, and began to wash the disciples' feet filloi të lante këmbët e dishepujve and wiped them with a towel dhe t'u afshinte me përshirë that was wrapped around him. me të cilin ishte ngjeshur. John's a powerful storyteller. Gjoni është një tregues historish, ai është një tregues I mirë historish. It would have been very easy for him to simply tell this story in a much simpler way. Do të kishte qenë më e lehtë për të ta tregonte këtë historinë në një mënyrë më të thjeshtë. He could have simply said Jesus was having dinner with his disciples Ai mund të kishte thënë Jezusi kishte darkë me dishepujt e tij, and he rose and washed their feet. u ngrit dhe u lau këmbët. But he wants to emphasize something for us tonight. Por ai dëshironte që të theksonte diçka që është e vlefshme edhe për ne sot. He wants to remind us who it is that's around that table. Ai dëshiron ta kujtojë ne se kush ishte rreth asaj tavoline. He reminds us that at this point the devil had already put it into the heart to betray him. Ai na kujton që tashmë në këtë kohë djalli I kishte shtënë në zemër Judi Iskariotit që ta tradhtonte Jezusin. He wants to remind us that Jesus sits at a table that evening Ai dëshiron të na kujtojë ne që Jezusi ishte ulur në tavolinë atë mbrëmje, next to a man who's going to betray him. afër një individi që do ta tradhtonte. That Jesus is at a table with a disciple who will claim he never knew him. Gjithashtu ishte ngjit me një dishepull që më vonë do pohonte që nuk I kishte njohur kurrë më përpara. He wants to remind us that Jesus knew his hour of death had come. Ai dëshiron që ne të kuptojmë që Jezusi e dinte që ora e tij tashmë kishte ardhur. That Jesus had every right and opportunity to only serve himself that night. Edhe ai kishte çdo të drejtë dhe rastin për të shërbyer vetvetes në ato momente sepse po e dinte që ora e tij kishte ardhur. Knowing that he was facing death, he had the motivation to only think of himself. Dhe megjithse e dinte që po ballafaqoi me vdekjen, kishte nuk mendoi vetëm për veten e tij. Knowing that he had come from God, he had the power to only serve himself. Edhe duke ditur që kishte ardhur nga Perëndia, ai e kishte aftësinë dhe pushtetin për të shërbyer vetvetes. Knowing that his own disciples would turn their back on him, he had the justification to serve himself. Dhe duke ditur që dishepujt e tij do t'i kthejnë në shpinën, e kishte edhe justifikimin për të shërbyer vetëm vetvetes. And yet, knowing all of those things, Dhe megjithatë, megjithse I dinte gjitha këto gjëra, John tells us he loved them until the end. Gjoni na tregon që ai I deshi të vetët deri në fund. The question John asks us and asks you tonight Pyetja që Gjoni na pyet ne gjithëve këtu sot, is who will be blessed by your opportunities that God has given you. kush do bekohet nga rastet dhe shanset që Perëndia u ka dhënë juve? Will you use this education? Will you use this degree A do ta përdorni këtë edukim? A do ta përdorni në nivel arsimor to serve yourself, to build your own kingdom up? për të shërbyer vetes tuaj, për të ndërtuar mbretërinë tuaj, Or will you act as Jesus acted that night? apo do veproni siç Jezusi veproi atë natë? And though he was surrounded by those who would betray him and abandon him, Dhe megjithse ishte rrethuar nga ata individ që do ta tradhtonin dhe do ta braktisnin, he remained in the darkness and stayed at the table. ai qëndroi në atë vend terret dhe qëndroi ulur në tavolinë. He looked those that were going to curse him in the eyes, Ai shikoi në sy ata që do ta mallkonin. and instead of fleeing from them, Dhe megjithse dhe domethënë nuk u largua prej tyre, në vend që të largohet prej tyre, he got down on his knees and he washed their feet. ul në gjunjët e tij dhe u lau këmbët. That is the example that Jesus Christ leaves for all of his disciples. Dhe ky është shembulli që Jezusi lë për çdo dishepull të tij, That as you walk across this stage tonight and receive your diploma, që ndërsa ju esni në këtë skenë dhe merrni diplomën tuaj, that you are receiving a great calling and responsibility on your life. ju po merrni një thirrje, një përgjegjësi të madhe në jetën tuaj.
that the people of Albania will see Jesus Christ face to face in you. Që njerëzit në Shqipëri do ta shikojnë Jezus Krishtin fytyrë me fytyrë në jetën tuaj. That people, having been in your presence, will be in the very presence of Jesus. Që njerëzit që janë në praninë tuaj gjithashtu do jetë në praninë e Jezusit. And you are being commissioned tonight. You are being sent Dhe sot ju po dërgoheni into the darkest places of Albania në vendet e errta të Shqipërisë to shed the light of Jesus Christ and bring it back to this country of Albania. për të ndriçuar dritën e Jezus Krishtit dhe për ta sjellë këtë dritë në kombin e Shqipërisë. Where even you will face the burden of betrayal, Dhe megjithse do përballoheni me barrën e tradhtisë. where you will face, even as Christ, the threat of death, Dhe megjithse ju do përballoheni ashtu siç Krishti me frikën e vdekjes, me kërcënimin e vdekjes. you will experience loneliness and perhaps abandonment. Edhe do përjetoni ndoshta vetminë dhe braktisjen. In those places, Christ is calling you to be a person who stays at the table. Edhe në këto vende, në këtë kohë, Krishti po ju thret që ju të qëndroni nga tavolina, në tavolinë dhe të mos largoheni prej saj. As a person who does not run away but runs towards those who are living in darkness. Pra një individ që nuk largohet prej atyre që janë në rësirë, por që shkon drejt tyre. So that the very enemies of Jesus Christ today Që ata që janë armiqtë e Jezus Krishtit, armiqtë e tij, might become his sons and daughters tomorrow. të bëhen bi dhe bija nesër. God bless you. Zoti ju bekoft. Jesus Christ says, I did not come to be served, Jezus Krishti tha, nuk kam ardhur që të shërbehem, but to serve. por që të shërbej. Go and do likewise. Shkoni dhe bëni ashtu, gjithashtu. Amen. God bless you. Thank you. Pastor Hervi? Tani ka ardhur një moment shumë i veçantë për ndarjen e diplomave. Haleluja. Mirë. Undes. Po, momenti shumë i veçantë. Të japë apo mos të japën diplomat? Të japim diplomat. Amen. Haleluja. Dua të ftoj këtu gjithashtu edhe kryetarin e bordit të ISTL-s, Dr. Jim Thiessen, i cili do të ndihmoj bashk Brother Steve, welcome up and we're going to give the diplomas to the students. Ju hoqin këmbët kësaj. Mirë, neve normalisht vendosin i kapelet. Ne do i lexojmë emrat një nga një dhe do ju japim diplomat. Nuk e di se si mund bëhet ndryshe, kështu që kështu do ta bëjmë. Atëherë, Bisere Mazreku nga Kosova. Kam përshtypjen se na bëhen fotografi don gjatë kohës që neve japim diplomat Bisere. Kështu që prit se mos se këtë dhe veshën korniz. Edhe një duar trokitje. Ndoshta a mund ta heqim pak këtë se sigur. Po, edhe të gjithë juve tjerët ndërkohë që vini edhe merrni diplomat deri ndoshta nga ana ndej, më mirë nga ana ndej. Nuk ju orientuam neve, prandaj nuk ka faj biseria. Do vini nga ana këtej, do merrni diplomat që të filmoheni bukur, sepse këtë do ta mbani mend. Dhe nga ana tjetër ju pret gjithashtu edhe një dhuratë. Kam dëgjuar që brenda ka një peshqir, me qënë se Stivi ka qenë organizuar nga fryma, se nuk i tham Stivi që do japim peshqir, po një peshqir që në ato vende ku juve do përsekutoheni, do përndiqeni, do tradhtoheni, domethënë do keni një peshqir dhe do keni mundësinë të bëni të njëjtën gjë që bëri Jezusi. Amen. Apo jo Gentian Zoto.
Mund vazhdoni Dora Trokisti për këtë. Amen. Shumë faleminderit. Jam mirënjohës Perëndis për mundësinë që më dha që të jem student i ISTL-s. Faleminderit stafit pedagogjik. Zoti ju bekoft gjithëve. Dhe të gjithë ata që nuk janë akoma pjesë e ISTL-s, i them që ta fillojnë sepse është vërtet një bekim dhe një mundësi shumë e mirë për të rritur akoma më shumë. Emocionet. Engji Tashi. Zot bekoft. Zot bekoft. Esmeralda Ada. Disa nga studentët dhe vëndë kërë shefort, kër i shikon me emrin e gjatë, thua të vëndë, Ada është kjo? Ada. Ada, urime, shumë urime, më thërë. Si? Po, kemi një foto. Ja, mirë. Do të kush diçka? Dua ta falenderoj Zotin për këtë mundësi që më dha të studioj pranë ISTL-s. Në fakt nuk është vetëm bekim, është një pjesë e jetës që unë uroj që dhe ju ftoj se cili ta përjetoni, se cili nga ju ka kornizat e tij, se cili nga ne ka kornizat tona në fakt. Por në ISTL unë kam mësuar të shikoj me sytë e Zotit. Dhe kjo diplom, kjo është një letër shumë e bukur, që normalisht tregon vlera shumë të mëdha që neve kemi marrë pranë shkollës, ku neve kemi studiuar, por nuk tregon për vullën që Zoti ka vendosur dhe ka shenjuar bijtë e tij. Dhe unë uroj që të gjithë ju që keni studiuar dhe sot diplomoheni, Zoti ju forcoft dhe ju përdor të fuqishëm për qëllimin dhe vullnetin e tij të përsosur. Bela Aidini. Halleluja. Bela ka vite gjithashtu që e ka nisur ISTL-n, por nuk mund të largohet dot pa bërë një zbukurim për 10 vjetorin e ISTL-s, kështu që e programoi që të diplomoj për 10 vjetorin. Edhe nuk do largohet. Urime Bela. Po, kemi foto. Dil këtu në mes. Tani do bëjmë mes fotot. Urime. Rezarta Hoxha. Urime. Amen, po. Shumë. Armando Dosti. Urime. Urime. Leonard Viso. Urime. Ju falenderoj që të gjithëve. Unë dua t'i uroj studentëve urime dhe dua t'ju them atyre që nuk e kanë vazhduar akoma ose janë në shkollë, jini në vendin e dur. Amen.
Greta Pina. Urime Greta. Maringlen Tafa. Maringlen është shumë bekim sepse gjatë kohës që ka qenë në ISTL, jo vetëm që ka studiuar, por ka bërë edhe shumë punë praktike. Sa herë na iknin dritat edhe domethënë gjitha gjërat nga të gjitha anët, domethënë teknik i mrekullueshëm. Nuk them diçka. Mi mbrëma të gjithëve. Në radhë parë dua të falenderoj Perëndin që na krijon mundësinë të jemi në ISTL. Arsyeja është sepse në ISTL përveç anës akademike ose sistemimit të fjalës së Zotit në mendjen tonë, neve kemi mundësi të ristaurohemi nga Perëndia. Dhe gjatë kësaj kohe Perëndia bën që gjithsecili prej nesh në mënyrë në proces të ristaurohet. Edhe unë këtë gjë e kam marrë në mënyrë të përkryer nga Zoti. Faleminderit. Valter Shehi. Valter Urime. Jam i njohës Perëndis për privilegjin që kisha të filloj këtë shkollë dhe sot nuk e besoj dot që e mbarova. Sepse ndjem akoma në shkollë. Ju do thoni kush ju shtyu? Patjetër një falënderim i veçantë shkon për Sokol Zefin, i cili është pastori im, i cili jo vetëm më ka shtyrë, por edhe duke më që do filloj shkollën. Jam shumë i njohës Perëndis. Faleminderit. Juri Arapi. Juri nuk do të thotë gjë tjetër sot. Brisil Qama. Urime Brisil. Marcel Fierani. Shumë urime. Kisha për ndarë diçka cila është e fortë në zemrën time. Falenderoj Perëndin që më dha mundësi të jem pjesë e kësaj shkolle. Edhe tre persona të rëndësishëm, mikun tim të ngushtë që në familje këtorin që Zoti e përdori të jem pjesë e kësaj shkolle, nuk e di është këtu sot apo jo. Falenderoj Perëndin që ka qenë ati i mirë për mua dhe më ka ushqyer dhe më ka rritur për qenë ky që jam sot dhe maman time që ka qenë gjithmonë përkraje për mua. Gjithashtu falenderoj Zotin që në këtë shkollë kam njohur pastor, miq, vërtet njerëz që kanë qenë bekim për jetën time dhe më kanë nxitur të ecë më para me Zotin. Amen. Amen. Aurel Duro. Shumë Do them shumë shkurt se dëgjova ande mbrapa krave të mi, fol shpejt tha se po na hahet buk. Unë kam shijuar çdo moment që kam qenë në shkollë. Ka gjëra të cilat
kalojnë edhe ti ke dëshirë që ti kujtosh gjithmonë. Edhe kjo është një nga ato gjëra, shkolla në ISTL. Më kujtoi dita e parë kur një nga vajzat erdhi atje dhe foli gjatë gjithë kohës, tash bobo si bëhet me këtë, nuk durohet më. Por pastaj sa herë që mungonte ajo, pyesja ku shkoi se shkon mësimi. Unë kam shijuar të nxënit për Perëndin, por gjithashtu miqësinë edhe marrëdhënien me miqt, me shokët, me studentët, me stafin. Shumë faleminderit gjithëve. Një falënderim për Perëndin patjetër, ai ka qenë shumë besnik me mua, edhe për gruan time që nuk ndodhet këtu, sepse janë ato arritje të cilat patjetër i ndaj me miq edhe me njerëz të zemrës. Faleminderit. Aurela Zhivanaj. Po, Aurela në fakt na u martua. Edhe do ville ta merrte jati vet, i cili gjithashtu ka qenë është një nga studentët pastor Gjovalin Zhivanaj, por që kudo që është do t'ja çojmë patjetër domethënë diplomën. Duar trokitje edhe për Aurelën. Amen. Mirë. Tani që ju kemi dhënë diplomat, duam t'ju japim edhe bekimin. Kështu që nuk ju lëshojmë kollaj nga dora. Duam të shtrim duart mbi juve, ndërsa juve shkoni me porosinë e madhe, atë stafetën që unë ju përmenda që nga fillimi. Ndaj unë do t'i kërkoj të gjithë stafet akademik më fal. Faktikisht nuk ishte detyra ime, kjo që po thoja. Në rregull, mirë, atëherë shko për të lutur edhe për të bekuar. Do i kërkoni studentët që të vini përpara. Edhe nëse vendosin aty përpara apo jo? Vendosin aty përpara, ju lutem. Ja do kërkoja, të kërkoni edhe profesorët vinë, lutem. Edhe stafi akademik mund të vi këtu përpara, të lutem për ta. Edhe vendosin. Mund të vini vendoseni këtu përpara, të lutem. Ose në kraun tjetër, din kraun tjetër ande. Din kraun tjetër ande. Yeah, that's good. Mirë. Mirë, atë 2 ose 3 persona nga ne do t'i bekojnë edhe ne mund të vendosim duart edhe mund të shtrini duart e t'i bekojmë këta vëzë dhe motra tanë.
atë Perëndin ne të falenderojmë shumë Zot për këta vëllezër dhe motra Zot që ti u dhe hirë Zot të arrin deri këtu. Ti i mbajte Perëndi. Falenderit shumë Zot Perëndi. Ti je shkëmbi i tyre Perëndi. Dhe jeta e tyre është e vendosur mbi ty Zot. Perëndi ti je bariu i mirë. Ti do t'i udhëheqësh ata Perëndi. Ti do t'i mbrosh ata Zot Perëndi. Faleminderit që secili nga ata do të shkëlqej për ty Perëndi. Ti je mbrojtja e tyre Zot. Ti do të jesh si një mur rrethues Perëndi. Zot ti do t'i japësh gjithmonë dorën Zot. Ti do t'i përgjigjesh kur ata të tharrasin Zot Perëndi. Faleminderit Zot që drita jote Zot përmes tyre do të shkojmë më andej Perëndi. Do të ndriçohet dhe më shumë Perëndi. Zot faleminderit që këtë stafet Zot ata do pasojnë të tjetë njerëz besnik Zot, që ungjilli jo do të shkojë më tan Perëndi, do të bekoj Zot shumë vëllezër dhe motra të tjerë do të njohin ty përmes tyre Perëndi gjallë. Faleminderit Zot që mbretëria jote Zot do të përparojë Zot, e do të rritet për shkakun tënd Zot dhe për shkak të tyre vëllezër dhe motra. Ne të falenderojmë Zot, ne të dorëzojmë në duart e tyre ata Zot, në emër të Jezusit. Amen. Haleluja. Kontrolloj me pastor Mondin. Tani kemi momentin e fotove me studentët, domethënë edhe do kemi variante nga më të ndryshmet. Kështu që juve keni pak durim, bashkë me stafin kështu siç jemi, let mirë jemi mendoj. Na bëni foto tani. Edhe pastaj juve do të jeni gati për të bërë ato hedhjet e kapelit, gjitha gjërat e rastit që keni, domethënë që keni dëshirë, pastaj me familjarët tuaj, në për pozicione ndryshme, me mësuesit tuaj të preferuar, bëni edhe me unë ndonjëherë. Na mësoni ju që Eldi na shiko dhe na organizo pak. Tani, now the staff can sit, stafi mund tulet, studentat do bën gati për hedhjen e kapeleve. A ka mundësi? Po. Pas hedhjes kapeleve, të gjithë pjesëmarrësit janë të ftuar në koktejlin që është organizuar me rastin e 10 vjetorit të ISTL-s dhe diplomimit që kemi. Fut në skenë ju lutem. Po. Po në rregull, gati. Gati.